Përshëndetje nga unë Shef Iliri. Ja u futa akullon për sëri në televizionin Gurmania Channel me emisioni Vapori. Sot për ju do të bëjmë një recet të pastës. Konkretisht do bëjmë një pasta me vongole. Spageti, ose më saktë spageti me vongole. Letë fillojmë njërë me procedurën. Vendosim spageti për të zjerë. Për një racion spageti nevojtja 80 gram makarona, spageti. Na duhen 250 gram vongë, 3-4 kokra domatini, majdanos, verë të bardhë, hudhër dhe vaj ulliri. Ndërkohë që makarona po zgjen, hedhim në fritere vaj ulliri. Vendosim një thelpi hudre së bashku me një rëmojës. Vendosim vongolët. Fillojmë përgatisim domatinat. Në këtë moment vongolët janë hapur, i shtojmë pak verën të bardhë. Në këtë moment që vongolët janë të hapura, i heqim nga zjarri, për me i pastru. Vendosim fritere në tjetër, për sëri në zjarë, shtojmë në të vaj ulliri. Një thelpi të hudrës. Betrojmë si gjithmonë një rëmojës. Këtë kemi mundësim për me eqë për sëri hudrën. Në këtë moment trazojmë makaronat, spagetit në rastin tonë.
këtë kohë fillojmë dhe pastrojmë edhe vongël. Gjatë kohës që përgatisim, pastrojmë edhe vongëlët. Tre, katër vongëlë i ruajmë që i kemi për dekor të pjatës. Ujin e përfituar nga vongëlët, e ruajmë. Shtojmë domatet. Shtojmë pak verë të bardhë. Ndërkohë do shtojmë edhe spagetit, që pjesën tjetër të përpunimit të nxehtë të spagetit të zjeres ta kryejmë në fritere, në mënyrë që të krijoj një lidhje sa më homogjene me pjesën tjetër të produkteve. Në këtë moment, shtojmë dhe ujin e vongëlëve, po me pas kujdes sepse mund të ketë rrërë. Shtojmë vongëlët, mbetura. Majdanos. Pa kryp. Piper të zi të blua. Herë pas here, i shtojmë pak nga uji i makaronave. Vazhdojmë me të proces deri sa makarona të zgjerin. Në këtë moment, spagetat janë gati, hekim hudrën.
E saltojmë edhe pak që të bëhet akoma më kremoze. Tani jena gati për të servirë. Atëre, kjo ishte të dashur teleshikues pjata që kena përgatitur për ju sot. Nga unë, Shef Ilir Boçova, miru pafshin e emisorët e ardhshme.